Kryeministri i vendit Edi Rama i është nështruar këtë të njëjtën një ndërhyrje kirurgjikale në qendrën spitalore Nën Tereza në Tiranë. Rama është operuar nga hernia inguinale, e njohur në gjuhën e popullit si dhjamthi. Kryeministria bëri të ditur për median se ndërhyrja kirurgjikale laparoskopike u krye në ndrejtimin e profesor doktor Arben Gjatës nga ekipi mjekve Arben Beqiri, Krenar Lita, Dritan Rahovica dhe Saimir Kuçi. Profesor doktor Arben Gjata dha për News 24 disa detaje lidhur me ndërhyrjen që kreu kryeministri i vendit. Kryeministri operoi hernjen inguinale. Operacioni u planifikua disa ditë më parë. Ndërhyrja zgjati rreth 2 orë dhe pacienti Edi Rama është në gjendje stabil. Ai do të qëndrojë këtë të njëjtën në ambientet spitalore në vëzhgimin e mjekëve. Ndërhyrjen e kësaj të njëjteje, kryeministri Rama e paralajmëroi në gusht të këtij viti gjatë një vizite në QSUT. Ai u tha mjekëve se pas operacionit të apendicitit që kreu në prill, do të paraqitej sërish si pacient në QSUT për shkak të problemit me hernjen inguinale. Unë flas edhe si pacient i spitalit që provoi vetë, bile mund të vi prapë për një tjetër ndërhyrje. Kam një hernjë inguinale që i kam mësu dhe emrin. Edhe se kësaj diskalis nuk kërkoj mjek se punoj me forcët e mija, me streqe, me vetë përmbajtje për para ushqimit që të mos rëndoj shumë bi kolonën e lodhur nga basketboli, po sa inguinales me sa duke nuk i bëjtë dërman me forcët e mija, shu që do vi pra me shumë nga insi do vi. Por çfarë është hernia inguinale? Ajo ndodh kur inde të tilla si një pjesë e zorrve dalin përmes një vendi të dobësuar në muskujt e barkut. Fryrja mund të jetë e dhimbshme, veçanërisht kur njeriu kollitet, përkulet ose sforcohet. Një hernie inguinale nuk është domosdoshmërisht e rrezikshme. Mjeku ka të ngjartë rekomandoi kirurgji për të rregulluar një hernie inguinale që është e dhimbshme ose e zmadhuar. Riparimi i hernies inguinale është një procedurë e zakonshme kirurgjikale.